Përshëndetje të gjithëve. Ju uroj gëzuar festën. Vërtetja ka vlerë me duruar, duke parë këto bukurëshe, duke parë gjithë juve këtu që jeni kaq të mirë, kaq të duruar, kaq të bukur, kaq të këndshëm, kaq të mrekullueshëm. Unë sot do të këndoj një këngë për Mihill Gjura. Është një humanist në Amerikë, është një njeri që ka bërë Nën Tereze në Pej, në Prishtinë e kudo. Unë shpresoj se vitin e ardhshëm bashkë këtu do të bëj në një mrekulli siç bën ai. Unë ju përshëndes të gjithëve me zërin tim. Gjithmonë si një vim e vlera nga do që